Të nderuar shikues, ne rikthehemi transmetimit të drejtë për drejtë në pjesën e dytë të debatit për këtë mbrëmje dhe po ju uroj mirëseardhje pa humbur kohë deputetit Partisë Demokratike, zotit Luan Baçi. Mirëmbrëma dhe mirë se vini, zoti Baçi. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. I pamundur për qenë fizikisht sonte në studion e debatit, por gjithmonë i gatshëm për dhënë kontributin tuaj edhe sonte. Pak minuta pasi u doroj zoti Basha, ju më konfirmuat prezencën tuaj. Besoj se ishit i vëmendshëm për artikulimin edhe për aktin e dorëheqjes. I kënaqur apo skeptik sonte? Unë nuk shikoj lajm, pavarësisht se gjithë mediat po japin një lajm se është dorëhequr Lulzim Basha. Lulzim Basha nuk është dorëhequr. Çfarë ka ndodhur me të? Duhet të kesh diçka në dorë që të dorëhiqesh dhe të heqësh dorë. Lulzim Basha është harkuar në kuvendin e 11 dhjetorit me 4.446 vota dhe 44.000 vota të antarësisë e kanë ratifikuar të vendim në kuvendet në primaret e 18 dhjetorit. Kështu që Lulzim Basha thjesht me vonesë të madhe ka marrë një vendim hipokrit do ta quaja që duhet ta mirëte më shpejt për të liruar zyrën. Thjesht Lulzim Basha e ka ngel vetëm një veprim për të bërë, të dorëzoj zyrën dhe të largohet nga zyrat, të lëj antarët e Partisë Demokratike, të lëj strukturat e Partisë Demokratike të vazhdojnë veprimtarinë e tyre normale të brendshme në situatat e pazakonta që po kalojnë. Zoti Baçi, vendimarrjen e sotme ose bërjen publike të këtij vendimi të zotit Basha e quani akt hipokrit për shkak të kohës fizike të kaluar, pra e quani hipokrite sepse është një akt i vonuar, vjen 4 muaj pas kuvendit kombëtar të Foltorës, apo sepse fshihet diçka tjetër pas anoncimit sotëm të Lulzim Bashës? Absolutisht që është një lojë hipokrite, përveç asaj që thamë që është hipokrizi me kaq vonesë, por përsërisht një lojë politike, një hipokrizi që bën Lulzim Basha, duke i rakorduar mirë veprimet me 5-6 deputet besnik të kapur që i kanë ngelur aty, dhe ka kalkuluar një veprimtari të tillë duke bërë dhe një mbledhje gjasme të përbashkët të kryesisë, grupit parlamentar dhe kolegjit kryetarëve, ku në kryesia është e shkarkuar, ku nën kryetarët janë të shkarkuar, ku gjysma e kryetarëve të degëve janë të emëruar nga Basha. Pra është një farsë që Basha vazhdon të bëj dhe vazhdon të kërkon të dëmtoj akoma më shumë Partinë Demokratike. Pra, në qoftë se deri tani, pas kuvendit 11 dhjetorit deri tani, grumbullimi i urrejtjes të demokratëve, Kashi Lulzim Bashës ka qenë vërtet si asnjëherë tjetër, po ja shton vetes akoma këtë mbledh dhe urrejtje të demokratëve me lëvizjet dhe veprimet që bën. Po të lexojmë me kujdes deklaratën e Bashës, që në fillimet e veta thot se e bën për të mirën e demokratëve, të Partisë Demokratike, dhe bën një hap pas. Pra bën një hap pas për të ecur prap një hap para zoti Basha. Po të tregojmë të vëmendshëm, ky ka qenë tokfjalshe që përmendi edhe një javë më parë. Nuk foli për dorëheqje, nuk foli për një hap para në të mirë të Partisë Demokratike, po foli për një hap pas. Në fakt, nëse jemi gjithashtu të vëmendshëm, ai nuk flet as për 6 marsin, nuk po shkoj më tej, nuk e çon nëpër mend të flasë as për 25 prillin, as për përgjegjësit personale ose leadershipit që ai ka pasur pas shpatullave, por vetëm për çështjen e karrigës së kryetarit. Pra, akuzat të cilat ripërsëriten riciklohen në adresë të Foltorës, por edhe pushtetit në këtë qendrim. Pikrisht, atë jam duke thënë që Lulzim Basha bën një loj të pist për sëri në kurrizë demokratve, të hedh hi syve demokratve, do që ta paraqes dorëheqjen si një ndim që u bën demokratve, si një veprim fisnik i një lideri perëndimor, për të fituar ndo një pik nga jo qëfar ka mbetur, nuk kupton që s'ka mbetur as një pik se qëfar duhet të fitoj, është pa mbështetje, është pa personalitet, është pa dignitet, është i braktisur nga të gjithë demokratët, dhe absolutisht veprimi i tij i fundit është një veprim që tregon personalitetin e tij shumë të ulët dhe nuk është në lartësinë e një lideri perëndimor siç e heq vetë.